Dikun ma ka rrok përmaja, a pe vje pej naltit, a pej poshtit, a anash, majt, n'djath. Ka nis bre me rrok përmaja mi sakatoj. M'doket se po do mu da në katër pjesë: Mitrovicë, Drenas, Skenderaj e Suharekë. Kush do me fitu veç njo, kogja problem e ka me marr veç njo. Ama 90% që po don me ma rrok përmaja për dikun, m'doket se po do me da në katër pjesë. Edhe tani besoni as me grabuj s'kena me mujt mi mledh. Qaq shumë kanë mu shkatru, në qoftë se ndahen qysh po menoj unë në katër pjesë, edhe me grabuj me dash me të bu fijet e sanës të njëherë që bashëm, edhe grabuja s'ka me të rrok, se s'ka mos, nuk jet kurgjo, një copa ne një, ne një, ne, veç ishallah nxen dilli najherë për PDK-n, se vallaj shtirë frymë e madhe për maja e ka rrok, midisi për e dhem, se shka bëhet me ta veç Zoti e din, shnosh, shnosh.